Ne mbijetuam projektit për të vrarë opozitën. Rama nuk mendonte që do kishte këtë skenë. Me një opozit që mbush bulevardin, me një opozit pa pushtet. Pas gjithë për rezikon a ime. Dhe ka mbush bulevardin. Kjo është një forcë e vërtet. Mbushën bulevardin i një shpi pastaj, se gjenjë Ramën nga kaqë. Se ka problem, që ka pra një mbështetje që nuk buron nga punësimi njerëzve nga lekët, se ne s'kemi tila. Dhe për herë të parë, Rama ka pas problem për me nxjerrë emër kandidatin Durrës, deri vonë. Pse? Sepse në të gjitha sondazhet, Igli Cari del fitus. Në Elbasan, Luciano Boçi del fitus, në Tiran, do them vetëm një frazë. Pa. Për cilin njëri në Shqipëri, thuhet, është më i keq se Edi Rama. Për cilin? Nuk e di. Ka një njëri, Erjon Velie. Nuk është thëmë për asnjë. Dhe s'do ta votojnë. Ka një njëri, duhet kesh bërë, duhet kesh punua shumë për të arritë këtë vlerësim. Sa për e rikonfirmuar që i Shqipëri dhe e fundit, kjo opinion nuk kryohet do nga ne. Kjo kryohet kërë ndajnë dhe socialistët. Oke, kërë të ndajnë.